Në editarit jemi rikthyer me të ftuarin e këtij mëngjesi, zoti Arjan Dyrmishi, ekspert për çështjet e sigurisë, është bashkuar sot me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Zoti Dyrmishi, nga 16 shkurti, 7 protesta kombëtare, 4 të tjera që prej 11 majit. Ndërkohë që protesta e parafundit pam se ishte një shfaqje pothuajse tërësisht paqësore, mbrëmjen e dieshme kishim një rikthim të protestuesve sërish tek flakadanët, kapsollat, nga ana tjetër edhe kundërpërgjigje nga forcat e rendit me ujë dhe gaz lotësiellës. Si mund t'i kategorizojmë demonstrimet e mbrëmshme? Po, ashtu si që pa dhe nga vetë zhvillimi i protestës, ajo fillimisht qetë dhe pastaj u përshkallëzua në Dhunë. Duket se kjo nuk është një gjë spontane, për aq kohë që nëse shkohet në një protestë qetë, menduar të jetë qetë, nuk merren me vete pajisje të tilla. Por ka dhe një çështje tjetër që lidhet edhe me orët e zhvillimit të protestës. Domethënë, orët e vona presupozohet që ka errësirë dhe krijohet më shumë pasiguri, ashtu siç dhe ndodhi dje me rastin e plagosjes një apo dy protestuesve të cilët nuk u mor vesh se si në shkushte në çrethane etj. Kështu që mendoj se kjo është pjesë e një strategjie për ta zhvilluar protestat në kushte ku rritet pasiguria e aktorëve të përfshirë. Sigurisht edhe policia, tensioni i policisë rritet dhe gjasat që ata të ndërmarrin veprime, si thua, spontane të përshkallëzuara në kushtet e pasigurisë rritet. Dhe prandaj mendoj që pretendimi ose si thua angazhimi për protestat qeta më duket më shumë retorik, se nuk është përmbajtësor, po të shohësh përkundrejt zhvillimeve. Kështu që dhe ajo që u zhvillua herë në fundit ishte gjatë ditës, pra nuk ishte protesta e parafundit që u përmendet, nuk ishte zhvilluar në mbrëmje, kështu që detyrimisht përdorimi mund të ishte i mjeteve të dhunës mund të ishte edhe më transparent. Kështu që mendoj që ka një qasje të menduar për të përdorur dhunën si mjet, por mendoj që opozita është duke u përpjekur që ta mbajë nën kontroll të dhunë deri në momentin që të krijojë një lloj presioni mbi policinë, një lloj, si thua, imazhi të një situate të përkeqësuar, por që duke u munduar të mos lejojë që të ketë, si thua, kostot të larta. Megjithatë, siç e thash, në kushtet të fërkimeve, të përplasjeve dhe në kushtet të rritjes së trysnisë psikologjike ndaj forcave të rendit, gjërat dhe mund të përshkallëzojnë. Megjithatë, ngjelet për përpara. Zoti Dyrmishi, përveç protestës, e cila natyrisht është një simbolik e revoltës së opozitës dhe protestuesve që kontribuojnë në këto protesta, palët duken të pozicionuara në pole krejtësisht të ndryshme në këtë moment. Kemi kryeministrin Edi Rama, i cili tashmë zyrtarisht ka nisur dhe ka hapur fushatën zgjedhore, ditën e djeshme ka prezantuar kandidatin në Lezhë dhe këmbgul me retorikën e tij të vazhdueshme se zgjedhjet janë të paprekshme, 30 qershori është aty dhe janë krejtësisht legjitime. Nga ana tjetër është zoti Basha me qëndrimet e kundërta, i cili vazhdon dhe këmbgul se zgjedhje nuk do të ketë. A ka kosto opozita në këtë rast? Mendoj që kostot në këtë rast janë të dyja palëve, sigurisht, por mbi të gjitha janë dhe për vendin, sepse për mua të paktën duket që qartësi që kemi të bëjmë me më shumë se sa me një luftë për një demokraci më të mirë, është e dukshme që bëhet fjalë për luftë për pushtet. Kështu që në këtë kuptim nga pikpamja ligjore kushtetuese mendoj që të paktën jo qeveria, se nuk i organizon zgjedhjet qeveria, por Partia Socialiste, e cila është në qeveri, ka një qëndrim i cili është më korrekt në pikpamje procedurale, sepse thotë ne do marrim pjesë në datën që është përcaktuar nga presidenti sipas kushtetutës. Dhe në këtë kuptim është më e qartë rruga të cilën Partia Socialiste ka për deri në 30 qershor. Megjithatë, ju më flisni për luftë për pushtet nga ana opozitës. E keni dëgjuar që zoti Basha, por edhe krerët e tjerë të partive opozitare e kanë rrëzuar dhe mohuar kategorikisht këtë tezë. Ata flasin për ndryshim të mendësisë dhe sistemit, dhe kjo është lufta për cilën ata e kanë këtë produkt sot në rrugë dhe në terren. Unë po flas për midis asaj çfarë konstatoj dhe jo asaj që flitet, sepse faktikisht që të flasësh për procedurat, flasësh për demokraci në një kohë kur mjetet e përdorura dhe mënyra se si arrihet kjo janë domethënëse, nuk është thjesht shpreha e qëllimeve e intencioneve, pra e synimeve. Dhe nga mënyra se si janë duke u sjell aktorët politik, dikush edhe mundet që të kuptojë se kush janë qëllimet e tyre dhe për çfarë synojnë.
Kështu që në këtë kuptim them që kjo është për mua duket që është një luftë për pushtet ku palët janë të pozicionuara, prandaj dhe janë të pozicionuara kaq larg, sepse mbivendosja për të pasur negociata nuk ekziston, pra janë shumë larg, sepse zakonisht kur nisesh për negociata presupozohet që kanë korniza, kanë parime dhe presupozohet që palët kanë një mbivendosje të caktuar dhe nga pikpamja teorike synohet që kjo mbivendosje të bëhet sa më e madhe. Pra nëse mbivendosja në fillim negociatave është e vogël, sa më shumë që zhvillohen këto negociata, kjo mbivendosje si thua rritet dhe krijohet një premis për të realizuar një diçka të përbashkët. Pra kjo është parimi edhe në negociatat e dakord, opozita është larg pushtetit vendor sot dhe ka vendosur gjithashtu me vullnetin e saj të plotë dhe ndërgjegjshme të qëndrojë edhe jashtë procesit zgjedhor. Por nga ana tjetër, çfarë me majorancën qeverisë me kryeministrit, më thanë se janë më korrekt në qëndrimet e tyre, por po bëhen disa zgjedhje, do të bëhet presupozohet në datë 30 pa garë, edhe në ato bashki ku ka garë me bindje demokratike, që është e vetmja që ka kundër kandidat rival, ajo është një parti e cila ka vetëm disa javë jetë. Kuptoj, po. Kjo nga pikpamja sigurisht procedurale është problematike për sa i përket legitimitetit të zgjedhjes, sepse faktikisht një zgjedhje të bëhen me qëllim për të zgjedhur një qeverisë të caktuar të përkohshme, për 4 vjeçare siç e kemi ne të përcaktuar në sistemin tonë kushtetues, dhe për këtë duhet që palët të marrin pjesë në garë. Problemi është që në këtë garë kemi një ngesje që njëra nga palët kërkon kushte të caktuara dhe unë prandaj thash pak më herët, këto kushte presupozohet që duhet të negociohen dhe sekretari i NATO-s dhe aktorët e tjerë ndërkombëtar thonë që palët të negociojnë, por thash mua nuk më duket se ka një kuadër të caktuar negociatash për cilat të jenë të përgatitur të paktën flas opozita, ndërsa Partia Socialiste që është në qeveri në këtë rast i kërkohet thjesht që të largohet në mënyrë të tillë që të hapi rrugën për një proces më të mirë. Këtë gjë duhet që të ketë një platformë të qartë që të paraqitet se si kjo do ndodhi dhe unë mendoj, ose të paktën nga sa kam konstatuar, përveç fjalimeve në mitingje, nuk kemi parë të artikuluar të paktën diçka të tillë se si do arrihet. Kjo e vetmja gjë që është hedhur është qeveria teknike, por përsëri kjo gjë domethënë ngelet për tu pranuar nga Partia Socialiste, e cila është në pushtet dhe e cila thotë që ne nuk kemi pse pranojmë të gjë. Pra duhet të them që nëpërmjet sacarimit të situatës nga protestat nuk duket se po arrim drejt një konvergjencë dhe ka mundësi që të shohim siç kemi parë situata pa precedent në Shqipëri, duke filluar që nga 96-a, nga 97-a, nga 2000. Edhe po flisni për 30 qershorin. Po, sigurisht, nga 2001 me situatën e Dushkut, që pse u kujtohet që patëm zgjedhje të cilat prodhuan në një zonë elektorale 12 deputet e tjerë, pra dhe në këtë rast ne do kemi një situatë në Shqipëri fatkeqësisht që do prodhojë një situatë të cilën një realitet të cilin do të shohim se çfarë do të jetë ai dhe se si do të menaxhohet. Megjithatë, ashtu siç e shohim ne situatën, besojmë është edhe faktori ndërkombëtar, por gjithsesi SBA, Bashkimi Evropian së fundmi ditën e djeshme nga Tirana dhe Stoltenberg vazhdojnë dhe këmbgulin për dialog. A keni një mundësi për ta lexuar të stepur në qëndrimet e tyre, megjithatë me disa apele shpesh direkte por edhe indirekte për ne? Unë mendoj se kjo të lexuar në 2 drejtime. Para, komuniteti ndërkombëtar duket se nuk ka më vullnet që të hyjë të vazhdoj të qëndroj më mirë temi në këtë cikël të jetë aktivisht e përfshirë në luftë për pushtet do ta quaj unë dhe padurimi për të pritur që proceset të zhvillohen normalisht të partive politike shqiptare, si thash, për më shumë se 2 dekada. Që në këtë moment ata mbasi e kanë kaluar të gjithë të cikël disa herë, duke artikuluar marrëveshjen dhe negociatat, faktikisht bën një ftesë që klasa politike në Shqipëri këtu të shprehë maturitetin i cili artikulohet dhe ndodhet edhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, pra në cilat nuk ka ndërhyrje. Ka ndërhyrje vetëm kur ka raste krizash ndërmjet vendeve, siç ishte rasti i Greqisë dhe Maqedonisë, siç është rasti i Kosovës dhe i Serbisë, po jo brenda vendeve. Pra në një farë mënyrë, edhe në vitet e kaluara, kjo ndërhyrje kaq e madhe e Komitetit Ndërkombëtar ka qenë ndoshta pak e egzageruar dhe ju kujtohet vite më parë dhe vetë opinioni publik këtu e shikonte me pak, si thuash, me përqeshje procesin i cili u finalizua me një dark tek lokali Krokodil në Strasburg e tjerë, pra nuk kishte se qytetarëve i pëlqenin këto lloj metodesh. Tashti këtë gjë kanë kuptuar dhe
faktorin ndërkombëtar. E kanë kuptuar megjithatë një tjetër gatishmëri ka treguar Gjermania zyrtare, e cila është ofruar 2 ose 3 herë për të ndërmjetësuar në krizë dhe nuk duket as pak e tronditur nga skenaret të cilat artikulohen si alternativa të mundshme për ditën e 30 qershorit. Pse Gjermania në këtë rol më aktiv? Mendoj që më shumë të paktën me sa më rezulton mua kanë qenë aktorë të caktuar politik gjerman, se sa qeveria gjermane, cila flasim për një politikë të fragmentarizuar edhe në Gjermani. Jo, do të thënë që duke pasur parasysh që të gjitha vendet kanë spektet e tyre politike, kanë qëndrime të caktuara politike, kanë parti ose zyrtarë cilët përfaqësojnë parti politike të caktuara dhe ata kanë qëndrime të tyre dhe i shprehin. Megjithatë, këtë rast po flasim për CDU-n, CSU-n, i cili është grupimi më i madh dhe kryesor në Gjermani. Nuk është qeveria, nuk është shprehur që ministria e jashtme gjermane, po qeveria gjermane që të dojë të artikulohet paraprakisht dhe të thojë që ne kërkojmë partner për të ndërmjetësuar në negociata në Shqipëri. Dhe kam përshtypjen se kjo është qëndrimi në përgjithësi i faktorit ndërkombëtar, të cilët nuk duan. Nga ana tjetër thash, meqense ishte fjala për 2 lexime, ky është një qëndrim për sa i përket pjesës së tyre, ndërsa apeli tjetër është për klasën politike shqiptare këtu për të arritur që të gjejë një ekuilibër midis proceseve politike dhe qeverisjes, e cila duhet jetë e qëndrueshme. Pra, gjithë procesi është që ne që nga momenti që kemi një sistem i cili me rotacion 4 vjeçar presupozohet që ndrohet vetëm nëpërmjet zgjedhjeve, pa durimi që është treguar vazhdimisht në Shqipëri për të mos pritur këto cikle zgjedhore, sigurisht në Shqipëri ka pasur vazhdimisht probleme me qeverisjen, po tregon është reflektimi një kulture të caktuar politike ku institucionet respektive të qeverisë dhe të opozitës nuk kuptojnë. Pra, qëndrimi në opozitë është një diçka është një pozitë, si thua, inferiore konsiderohet në Shqipëri. E dizavantazhuese dhe opozita nuk e kupton veten se ka ndonjë rol përveç se duke qenë në pushtet. Dhe nga pikpamja e kulturës politike ky është problem. Duket si e vetmi alternative e perceptuar si e mundshme për partitë politike mendojnë që ato nuk kanë mundësi tjetër të çojnë përpara si thua misionin e tyre përveç se duke qenë ekzekutiv. Dhe kjo është një dobësi shumë e madhe, mendoj që cila duhet adresuar. Ndërkohë që ka praktika në vende sidomos në vende skandinave ku parti politike të caktuara mbështesin qeveritë dhe nuk pranojnë të hyjnë në ekzekutiv dhe kur janë parti të vogla. Kurse ndryshe nga partitë e vogla që në Shqipëri vetëm synojnë të jenë në ekzekutiv. Pra në këtë kuptim them, prandaj të thash që duket më shumë një përpjekje dhe një luftë për pushtet sesa një përpjekje për demokraci më të mirë. Zoti Dyrmishi, në një moment më thatë se protesta paqësore ka ngelur vetëm një retorike opozitës tashmë. Megjithatë, nëse nuk do të kishte demonstrimi i akteve të tilla të dhunës, që i quajtët ju, por edhe eksponentë të tjerë, a besoni se do të kishte impaktin që protesta ka pasur në më shumë se 3 muajt e fundit? Protestat në Shqipëri kanë një problem të madh, të cilat asnjëherë nuk janë spontane kur ndodhen masivisht. Janë të udhëhequra nga partitë politike dhe siç thash, partitë politike duke qenë se janë kandidat për të hyrë në pushtet, presupozohet që përdorin mjete të tjera. Udhëheqja e protestave dhe përfundimi i tyre me dhunë apo ushtrimi i tyre me dhunë është problematik për qëndrueshmërinë e institucioneve, sepse siç e thash, nuk krijojnë kosto për publikun, krijojnë kosto për shoqërinë në përgjithësi. Kështu që në këtë kuptim nuk mundet që të presësh që vetëm nëpërmjet protestave të zhvilluara nga partitë politike të ushtrohet presioni për një demokraci më të mirë, siç është edhe këtu thelbi i të gjithë këtij diskutimi. Publiku vet nuk duket se... Zoti Dyrmishi, çfarë nëse ky presion, kjo kërkesë llogarie nuk vjen nga asnjë kanal tjetër? Jo, duhet vijë sigurisht nga partitë politike, po unë po them që dalja nga parlamenti ishte një problem i cili hoqi këtë mundësi Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Demokraci, për Integrim, dhe nga ana tjetër spostimi i tyre tashmë në një sjellje e cila presupozohet që është e natyrës më shumë duket anti sistemit aktual, pra për të përmbysur këtë sistem aktual, deri diku ka krijuar një lloj konfuzioni për garën, sepse ata nuk duan që të garojnë në kushtet aktuale dhe krijimi i kushteve për një garë të re është i pamundur në këto rrethana, sepse do të duhet që të rikornizohet nga e para, po themi kushtetuta e tjerë të prishen rregullat ekzistuese dhe kush do t'i bëjë. Por a justifikon kjo po ju pyet sërish qëndrimin jashtë procesit? Unë mendoj që qëndrimi jashtë procesit ka qenë problematik që në kryet herë, sepse faktikisht thash në opozita zgjidhen për të vazhduar procesin dhe nëse opinioni publik është i pakënaqur, ata ai e shpreh vetë
këtë gjë në një mënyrë ose në një tjetër. Ne e kemi të shprehur nëpërmjet qendrimeve kryesisht publike, të organizatave shoqërisë civile, edhe të mediave, këtë situatë e cila nuk është e qëndrueshme dhe e pëlqyeshme në Shqipëri, por pozicionimi i partive politike deri diku në këtë lloj situate kaq ekstremi për mua është komprometues, sepse krijon kushtet, siç e kemi parë dhe në vite të tjera, për të ricikluar, pra vazhdimin e këtij rrethi vicioz në cilën jemi ndodhur. Dhe kjo e bën akoma më të vështirë ecim përpara dhe siç e thash, për mua unë mendoj që do të kemi një situatë deri në 30 qershor të tillë. Nuk dihet se çfarë legitimiteti do të kenë zgjedhjet e 30 qershorit. Mendoj që ato në një mënyrë ose në një tjetër do të zhvillohen dhe në kushtet e vetë rrethanave që jemi të krijimit të pasigurisë, do të jemi në një situatë më të madhe pasigurie dhe që mendoj që kjo edhe deri diku përkthehet nga të tjerë aktorë të cilët e interpretojnë edhe si ndërhyrje të mundshme të faktorëve të tjerë të jashtëm, ku unë mendoj që më shumë se sa ndërhyrje direkte është një përfitim indirekt që aktorë të tjerë si Rusia për shembull mund të jenë duke nxjerr nga këto rrethana. Na mbetet të presim për këtë datë. Unë ju falenderoj për analizën tuaj sot. Faleminderit për ftesën.